No, ahorita. Ay, de mi dolor me apoyó. Cosas. No afecto. Jo u bëmë mërgime. Mua bëmë shëndur, shka, mua bëmë shëndur. Jo u bëmë mërgime. Ua! Shta, shta ke kongë këtu ti mi? No, më sotë në vakë. Ke hynë teritor ti? Ke hynë teritor ti? Mërgim ka drihu, jetu i ndruk të pëlqime si qorapet. Ta ho shpirtin të, ta ho zanë. E dio, i ke lo... Qa i the që e ndezë e kështu? Qa i the? Qa i the që e ke nëzë shu? Qa i the që e ke nëzë shu? Ti princesa? E kam shu, ku në më... Shu, që e kam shu? E kam shu, ku në më të fëtë? E më të fëtë juve! Ti shkoke rënusa, shkoke gruja rote! Shkoke gruja rote ti! Shkoke gruja rote! Shkoke gruja rote! Sokol! Sta fal të athin! E myte! Ose që me bërë? Dorti! Dorti! Apo qohet kush këtu ti të të kalli cigare? Pyrti lali të tatë. Liridon! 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 Masuj, masuj edhe e... A e një majti të zake! A kejni cigare brendi? A kejni cigare brendi? A e një majti të zake! O montra e me masuj të zake! Një majti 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 të zake! O, Lirido! Jo! Ja, hajde ma! Si ta bot, ma, e! Nas t'je na ullë ta bot! Nuk o, ta bot, kër i mërgim, e! Katerina! O, Jumi! Katerina! Nuk po mi ma të shtot! Ti që është banë gjeste me tirë, tani ti po mi jam pësëm qëpë, pësëm i kërë të gjesta? Mërgim ka dria, mos më folë më këshu. Okej, shko ka princesha e ote që të vjenge të ta. Shko në të të njëku me ato jastikat, bak shtu, bak shtu. O Jumi, qka po shetë të ta? Si se merdhja i mesajt, ka tërë, do të saj princesha. E një mesajt në vita, ti si do shpërtheja une. Pas merdhi pra i vim veç mollëzit sërës, luanesha të po vendi. Ajde, një do të pa kalli mi cigare, janë e jashtë. O Lirido, ata marri Golden Eagle kësirtarë jo? Alex, të gjota, ne kemi pisipta. O Lirido, kuptoni, e kam shu që nina mirë kur bëjmë ua vetë me të, kuptoni në komunikim! Tani nuk e kuptoj këte afrimiteti që nga... Me të gjitha komunikohet, po s'ke fajti se ty t'vim gjitha vetë! A, me të gjitha komunikohet, dhe t'i përshirë me t'i të një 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 n E di se është ma beti, unë e tërheq pëlqimin, po jo ndjenja. Ha? Ma e me. Unë e të shka përshë, unë këpër kërë përshë pëlqimin. E tërheq pëlqimin, po jo ndjenja. Po se mi, më përshë, unë tërheq, se fizik unë tërheq. A po përshë, më